të integrimit të Shqipërisë sonte përbashkët në Bashkimin Evropian, po të kemi parasysh se kishim dy marrëveshje të rëndësishme, po, që përfshin Shqipërinë me vendet partnere në kuadër të këtij procesi historik, do ta quaj unë, të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Se çfarë ndodh në borrin e jashtëm të kuvendit, është... Po besoj, duhet ju interesojt ajo. Është diçka që po vjen në zvenitje të përditshme. Unë mendoj që maksimumi të 2-3 herë do ndodhi. Dhe gjithë shqiptarët e dinë që këtu nuk bëhet fjalë për një krizë politike. Po. Kurse si gjuha e përdorur dje nga presidenti i Republikës, nuk di se ku e gjeti presidenti krizën kushtetuese institucionale. Megjithatë, po çfarë është kjo? Se ju nuk e quani as krizë, nuk e quani këtë? Kjo është një krizë. Nëse s'është krizë politike, çfarë është, zoti Balla? Kjo nuk është një krizë, sepse kriza është kur institucionet nuk funksionojnë. Institucioni i kuvendit të Shqipërisë është tërësisht funksional, madje me procesi i zëvendësimit. Në formë është funksional, jo në përmbajtje. Procesi i procesi. Parlament pa opozitë, edhe ju s'jeni dakord të keni. Lutem, procesi i zëvendësimit të grupeve parlamentare të opozitës me deputet po nga listat e tyre po vion me normalitet, madje me intensitet që unë them drejtën nuk e kisha pritur. Pra po të shohësh që sot 4 deputet opozitës kanë marrë detyrën e rëndësishme të deputetit të popullit. Po ashtu siç jam informuar nga mediat juaja apo dhe të tjera, 6 kandidat tjerë të opozitës, ndërta me sa kam kuptuar 3 nga Partia Demokratike dhe 3 nga Lëvizja Socialiste për integrim kanë depozituar sot dokumentacionin referencial që lidhet me ligjin e dekriminalizimit me qëllim shqyrtimin në seancë plenare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, vendimin për plotësimin e vakancës krijuar në secilin prej listave përkatëse ku ata bëjnë pjesë, e që do të thotë që opozita në vend po zëvendëson përfaqësuesit e vet, pra iku një palë, po vjen një palë tjetër. Edhe sot në kuvend